Bravo, Goca, e njërës! Njërës! Stopi i fundit për 2023-in! Ky! Iku! Për 2023-in! Se në janarë! Se në vazhdoj! Jo! Se në një janarë të pisa kamrë! Me një janarëve! Jena të numër moshës një gjë! Me një! Ku të shkojnë në me? Njëra jo! O jemi me një, me dyre, me tre, me katër, me pesë! Me tjitha ku jena! Jorini ju në pështia! O, dhe ku jena! Hadere! Fillojmë atë, pja ku jeshe prame, të lubeje veqik atë. Stopi i fundit për 2023-in. Lëdoj pak sa numra janë, sa numra janë. Kemi bërë deri tani 1.085 nga shtatori sezoni që kemi filluar dhe kemi bërë 1.807 emisione. Ajde, delali. Imagino se e kemi vu komën frena. Stop, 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 dëng, dëng. Më falë, sa për mbarë kërcimi, Kladio u largua drejtë tualetit të këtë vëklanit, për trabajnë të lejtë duar, të shqipare. Edhe tërhiqet në dhomat e saj se pushon. Po pushon e të. Do ju me aktin e dytë. E, mi prona më shëndetim, si vini sotë në sotë në klan. Haj, mi mbrëma shqiptar, ju bekov zotit gjithë. Yes, yes, atere... Ne nuk mund të presim Klaudin, se e të në rari, që të provashdojmë pa Klaudin, se... Si redaksi e emisioni Stop, Gentjani, unë, vajzat, regjizori, teknikët audio, operatorët, duan të falenderojmë pa fund sponsorët e këti emisioni. Ata që vinë bëjnë reklamën, sepse e kam parë që kështë emisioni më i mirë. Të gjithë duan të falenderojmë duke filluar me rap i markëshu, Fshaqe, Hamles, Ujnë Kjafshtama, Ovital, Gastren Duo dhe Gastren Normal, Bavaria, Birën, e që kemi produktet tjere dhe gjithë ata që kanë qënë në këtë. Sigurisht... 8200 loaded with energy. Pa, sigurisht me duhet falenderoj jashtë mase për këtë studio kaq të bukur, një panoramë të madhe, bukur çuna, për sezon dekor, për Viktorin, për të djalë fundor. Faleminderit të gjithëve, jeni më të mirët, ne jemi të hapur, presim çfarë do lloj produkti të reklamoni, kuptohet atyre që janë të lejuar në tregun mediatik. Nata e fundit e 2023. E jam e iku, ja. Për ne, ha? Ja, që thoshit. E mani mund janarin e 2023, ja, iku. Ja. E qumë gjelit, pastaj. Ja, ku dhe jemi kur s'lasim për qërshorin e 2024-ës. E më kajisht, ja kajisht. Pse keni problemi, jo? Klaudio, si tha që është edhe sonte për t'u për putata, apo e la fa. Unis për korç, kjo. Moj, Klaudia! Klaudia! Se ndoshta po nashe në i televizuar një nga grimi. Kemi filluar! Klaudia, duke nga panë prejnjas. E më panë, po pas këtë emision e këto. Ma, po ne pas këtë emision, si s'më thakjo. Ica! Oke! O, zotima. Dhe gjeni pak në përmëndje. Pse i gjetëm kështu? Dhe gjithë këtu erë në 200 goca më bu. Po si kam edhe, shiko, fajtori me unë e di... Pikin që kondicionet, lu dhe zërtabi. 200 Banë mëndë që më thoje, në verën e 2023-it... Kam një shprejës, toj, e tërheq. I thosha, Gentjan, marëm një vajzat treja për zdo njëri. Qarë thoje? Se janë të mësuar, a janë të... Janë të lastuar, a janë... Janë të pa... Më për që bëtë jo, se më s'karë me kokë brapsh, mërë. To janë si trikoja që shqep gjyshja. Sa më shumë kalon, da që më shumë reshta i që. Atere, dinjë një pak me vëmëndje. Qëkoni si ndahen dy skalionet. Rendi natyres, rendi, rendi. Si ndahen dy skalionet të milingonave dhe termiteve. Nga milingonat dhe i ke elefanti, robi e ka prishit qik rendi. Po, po, bukër. Po si ndahet rendi natyres. Regjia më di më pak. Shikojni më pak, shikojni. Shikojni më që ndodhë më. E, në këtë 2023. Krau ande janë milingona, këte janë termitet. Po. Ose termiteve nuk e di. Po. Shikojni ushtarët. Shikojni ushtarët e Ndërko, për balë tyre të zinve të mëdhejë, milingona, po i themi, janë termitet e vogle që ato kanë kryuar një reshtë të tyre për të punuar këto termitet e tjera. Për DPS dhe gardan, me si juruan. Ja, parlamet... Erdi Klaudia, këtë janë! Erdi me! Jo, erdi, e di, e di, e di që e bo merak, e di po erdi, e di. Klaudia të modi, e di, sa janë bërë merak shumë. Se nga bërë merak të... Të natë fundit të vitit dha shiku e la punë kjo. Shiko rendi. Jo po si qirë tham, shpëtuam po jo. Ja rendi. Shikojni? Përveç njerëzve. Po, përveç njerëzve. Ka një rend natyra. Ska asë një milingon që futet këte, apo termite që kalonë ndhe. Jo, shënda me rruga, o shënda me gjithë shka.
Nuk ka probleme vule, probleme kushtetuese apo komisiones parlamentare. Ligje për komisione. Ja të kike. Gjithë secilin e sa vet. E ka papun në vet edhe kaq. Themi pas pak qëndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Asa balun, balun. Po thash, u brave kur ai aty shpar se ishte një moment që u brave mbarojnë. U brave pak fare. S'ka problem. Mos zgjo kur të mbarojnë. Po u zgjo. Ja, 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 kush di tetë në studio. E të mrapa e këputi një da kapot. Qime ku del, qime ku del. O, zot, që... O, perëndi. Ska më nese, jemi në shkollën i Anaç Qiriza, gjimnastë të vjeqare, në vjeqare, ti e të qatë dojë se s'mi punë. Pa, shkollë me... Por, kanë menduar dhe një program për gjitha ta që kanë pa mundu ta frekuentojnë të mesmen ditën. Që kanë pasur vështirësi në jetë. Për shkak pune, për shkak familjare duhet punoj. Edhe e kanë natën, ose këto me korespondenci. Part-time. Yes. Kështu është vajza, që do të flasi sot qartë e pastër, ndoj që gjitha vitet. E cila e ka bërë regullisht. Dha dhe provimin e maturës, që është indikative për një maturant, ke bo 4 vite, ku të është në maturë. Foto nga mbrëmja maturës. Po. Dhe, në momentin që duhesh e marrë diploma në 2013, vajza ishte 7 zë. Lindi një bebe të bukur, dhe i tha nonës vetë, qëko me qik diplomen e shkollës mesme se mduhet, bajti nona e mori, u gëzun familjarisht, që qyrë goca, mori shkollën e mesme, sepse është u kishtë problemet e sajtë, dhe vazhdoj të lartën, ajo, pa tjetër. E vazhdoj të lartën, vazhdoj jetë në vetë ajo. Pa tjetër më burin dhe, ndërko, në një moment i thot i kush. Se ko më burë, pusho më burë, qa ka? Bidoni. A, oke, bidoni, oke, vazhdoj. Do ujë tjetër. A, oke, oke, kishe, oke. Do ujë tjetër, se i lënë shiqet. Do ujë tjetër. Oke. Një rrini urta shiqet vazhdojmë emision. Po, zikur kemi dy latan në studio, si kopshti pa drek. Do një gjë tjetër. Rrini urta si, oke. Sili televizor tjetër vëri i film i zati morë, vazhdo. Edhe po pëdoje. Se e kam shumë vështirë për qëndruam, ato që duha ti me këto që bëjnë to. O, përëndi. Atere, mi për një moment të akoj shoqë kjo. Po. Thot, ke maru shkonda mes me t'i pojnë dhe kam diplomën. Si jo, kam maru. Ku e ke lisht me nota dhe shkonda s'kondo? A. I ke drejta qatë mes me pas ke maru t'i pa lisht notash. Si? Jo, vëtë majo. Atu i përësovë vajta. Po, dhe kur futesh në pun, të rëkojnë listën e notave. Jo, përse shiko se ti numri jotë amza jote... Jo, përse nga vjen t'i këtë kohë, nga i kërkohën... Përse nga vjetin e ta shikë kur ke... Si kujto është i pas gjithë këtë vjë e vitër, me që shkë mua betë... Përë gëtë, dhe bjemi në lisë në notave... Jo, përti s'ke bo vitin e katërt... Pa, jë këshu mëra pa gotës, asa, une... Une kam diplomë... Une futan ma turmi, se s'pas në bo vitin... Ja, ja, da... Ma ke numri të ndi amza, sa... Qatë ti thus Kap e merë informacione, pra është një abi. Futësh në mërëmi mature, që që thonë, në provimi mature. Kesh 4 vitet, t'japin diplomën, nuk t'a shëgjërë me listë notar, se s'kësë ke bo vitën e 4. Po kjo i ka notat e provimeve të maturës, i ka besoj. Notat e vitit, po thuat. E? Notat e vitit. Ko t'i gjonë të që s'ka vitin e 4 të kompleti, thonë, s'ke qendi këtu në vit 4. Po ka qenë më në provime më si e kanë fut këta, po nuk i numronin, thjesht i numronin. A kanë bërë një apel, filani, po, filani, këtu. Jo, për para apelit, drejtori shkollës që ka qenë duhet thotë, se mirë kodra, i ka bot 4 vitet, po i 4 i ka ngell, nuk futet, maroj. Gendian Zenelaj ka bot 4 vitet, ka morë nota ekselente, futu provime mature, Claudia S.G. është registru në vit pas, ka artë 4 vitet, s'futu provime mature. Florida Usembelli, është registru, Musa Belli, që e ke, oke, është registru, ka bo vitë në parë, vitë në dytë, vitë në tretë, vitë në katërt, iku në Gjermani, është kësujtë të rimujtë e furit, nuk futët, e maroj kjo punë. Si duhet ndodhë, se? E. Pas ndodhë i kështu. Hapi i parë. Problematika rrasnagasion në qytetin e Fieri do flasim për shkollën e mesme me kod të shkurtuar Janaç Qilica në këtë qytet. E në fakt, zonja e drejtuar një misioni stop ka përfunduar gjimnazin me korespondencë aty në vitin 2013. Është pajisur me diplomë, por nuk arrin do të marrësh listën e notave. Çfar ka ndodhur? Faktikisht, për të marrë diplomën ka vajtë mami im, sepse unë kam qënë shtatzane dhe kam lindur në atë vit.
Dhe mamit i kanë dhënë vetëm diploma, nuk i kanë dhënë listën e notave. Ndërkohë që kur unë kam lexuar që diploma është e pavlefshme pa listën e notave, jam interesuar te shkolla. Ndërkohë aty më thonë që nuk e bër vitin e katërt. Dhe u them, si ka mundësi që s'kam bër vitin e katërt dhe jam pajisur me diplomë. Kjo diplomë është e pavlefshme. Pra ju nuk e keni mbaruar. Në shkollë të lartë bie që unë nuk kam bërë gjimnazin, nuk kam diplomë. Lista e notave duhet kishte ardhur bashkë me diplomën? Duhet të jetë bashkangjitur me diplomën. Shokët e klasës që ke patur në atë kohë, e kanë patur këtë problem si ju? Po, disa kanë, do më thëmë, mbi 10 veta e kanë këtë problem si unë, dhe shumica tjetër e kanë marrë. Bra provimet e pjekurisë dhe s'kam bërë vitin e 4, më mungojnë. Dhe atje më thonë që juve nuk jeni regjistruar në AMS. Po si mund të jem e regjistruar në AMS, ndërkohë që unë kam diplomë. Bajtëm tek shkolla Janaç Kilica, që është konsideruar hero, si që Malstafa i Myzeqes, i zonës në qarkun Fjerë Lushnje, Janaç Kilica. Jo, po s'ka bo vit në 4, jo AMS-a, jo probleme, Po, qarë në gjeti. Po, pse pikërisht sot e zgjodhe këtë temë, vla, në këtë ditë të fundit sezonit tonë, në 2023. Asë vetë nuk u kuptoj pse, do më thonë. Po, pse. Jo, se kuptoj. Ka një problem, vajza, mërë, për. Vajza, besoj. Si ta shpjegoj dot, mërë, kuptoni, apo jo? Jo, vajza, kjo diploma që i ka ndorë nga shkolla është. Nga shkolla, është. Në vullë gjitha. A, nuk e lu topi këtë, është nga shkolla. Ka hyrë disa këmpë. Si avan këto, kur merr kjo ka një dokumentacion kur patjetër ka bën provimin e maturës, vllaç, po provimin e maturës. Ka dhënë lëndët. Ja, e thanë futu. Jo, për gjë, pa e ka majtë murë gjithë të vite, e kupton edhe. Edhe të shqipë të ajti nga muri, është të shkangele e shenja mrapa. Dini një pak. Ndëlesa e parë është në gjimnazi me kotë pjesëshme që emërtohet sot, shkolla e mesme me kotë shkurtuar Janaç Kilica e viteve 2012-2013. E në fakt u takuam me nën drejtoreshën e kësaj shkolle, ku kërkuam një informacion se përse kjo nxënëse nuk pajiset me vërtetimin e notave, pasi ka një diplomë që për fat të keq është e pavlefshme në qoftë se nuk ka listën e notave. U surprizuam, pasi aty na doli një tjetër diplomë, e njëjtë si kjo, vetëm se ndryshon viti prodhimit. Kjo është e 2014-ës, diploma në AMS-ën e kësaj shkolle është e vitit 2013. Një diploma, ka dy kjo që është tregu është e 2014-ës. E 2013-ës është kjo që është blokuar. Nuk ka kërë e klasë e 12. Po kjo diploma që ju administroni këtu? Po? Kjo s'duhet ishte prodhuar. Diploma vjen nga Tirana. Konfirmohet nga drejtori aktuali i shkollës nëse nxënësja e ka mbaruar vitin e 4? Po, drejtori atë vetë nuk është. As drejtori i ka gjendur dy, ka bërë këtë verifikim. Në vijim të monitorimit të AMS-ës të kësaj ish nxënëseje, duhet thënë që ka notat nga viti parë deri në vitin e 3, e ndërko vitin e 4, pasi shkollat me korespondencë janë 4 vjeçare, i mungojnë notat. E bukur e kësaj historie është sepse kjo nxënëse është vlerësuar për provimet e maturës, është prodhuar dhe kjo diplomë e në fakt nuk ka notat në AMS për vitin e 4 të gjimnazit me korespondencë. Jo provime mature, në provimet e lëndëve, lëndore, të vitit i ka shënimin këtu. Do të thotë kjo nuk ka marrë pjesë, nuk e ka bërë këtë vit shkollor 12-13. Dhe ja ku e ke bosh këtu. Notat në provimet pjekurisë e mbrojtjes së diplomës. Ka notat në database ajo. Të kesh provimet e maturës të shlyera dhe mos kesh vitin e fundit të shkollës. Në vitin 2012-2013, kohë kur ka përfunduar dhe maturën ish nxënësja e drejtuar në stop, në drejtim të shkollës gjimnazi me kotë pjesëshme Janaç Kilica ka qenë afrim kastrati. E në fakt sot nuk dim se ku ndodhet, çfarë ka bërë, por një gjë është e sigurt që ky vit pas ka qenë me shumë probleme, ashtu siç na pohojnë drejtuesit aktual. Jo po Hamza, numri Hamzës, jo po notat... Ashtë shitur, mor, ashtë shitur numri Hamzës. Te mendoj dhe unë, dhe kjo është gjithja, dhe s'ka zështi. Dikush që s'ka bërë as klasën e parë, ka në murë dhe një diplomë të shkollës mesme. E pyetën atë shokun tim, ke shkollë mesme t'i parë dhe kom, për balë shpisa kom shkollë në mesme. Për gjithisht për marin këto që bon drejtor urgent. Po, okej, këto që... To që duhet bon drejtora urgent, po, shkollë ose ato që ka bon vitë 3, vitë 4 kanë ka për drogë në Itali, duhet vitë 4, Një ku janë notat të gotës, merë nga loja. Që ti thotë që italiane, po nga më gjithë shkollë, po, një katër, ja. Jo, së sta të skuolja. Qa skuolja, më të kjera kapë 20 kile. Lene më të shkjeri, të shkjeri. Pra,
të hysh në prodhimin e maturës, si që a thash, ka një proces shumë të rëndësishëm. Shkolla. Shikon nëse e ngeles, apo jo. Nëse e kaluas, futesh në prodhimin e maturës, pa isesh me numrin tënd të AMZ-s, e vjen qeshaja këtu sot në Tiran, ajo të bërë matrikulimin, t'i jep listën e notave, t'i jep diplomën e gjitha tjerat. Pra, kjo nxënëse, dhe këte vetë se Zoti lartë ma thotë ndryshe, që thotë e ke gabim se mirë, ka qenë e rregullt në 4 vitet e shkollës së saj me korrespondent ose part-time. Ka marrë dhe prodhimet e maturës dhe i ka dalë diploma sepse është në sistem, se nuk mundet dot sistemi të pranojë gabimisht një nxënëse që s'ka bërë vitin e katërt. Mi po ç'ndodhi të dëgjoni specialistin e nderuar, cili thotë thjesht i është shitur. I është shitur për në një drejtor atje, se s'po du përmend institucionet në fjerë, që ishte vetëm me 3 vitet mesme. Partia e tha do bësh drejtor, ju desh do e mesmja dhe e mori. Digjeni pak. Kjo është diploma që provon që zonja drejtore në emisionin Stop ka përfunduar me sukses maturën në gjimnazin me korrespondencë Janaq Kilica në vitin 2012-2013. E në fakt që të prodhohet kjo diplomë, si fillim merret konfirmimi nga drejtori i shkollës që nxënëse ka kaluar me sukses të 4 vitet e gjimnazit me korrespondencë. Në fakt kjo diplomë ka kaluar nga Tirana, nga Qendra Shërbimeve Arsimore që mban emërtimin sot, ka ardhur në ish-drejtorinë rajonale të arsimit në Fier e më pas është dorëzuar në drejtorinë e shkollës apo gjimnazit me korrespondencë Janaq Kilica. E në fund i është dorëzuar nxënësës, por është e pavlefshme sepse është dorëzuar pa listën e notave. Për të kuptuar nëse ka ndonjë mundësi zgjidhje për këtë situatë, ne ju drejtuam zyrës vendore të arsimit parauniversitar Fier. Nga neve, kjo është një problem i shumë i më parshëm, i thonë nga 10 vite. Pa. Ne si institucion kemi për të ty të kërkojmë material të hollësishëm, institucionin për kazë ku ka përfunduar nxënësi. E teksa nga zyra vendore e arsimit Fier na u tha që do bëjnë verifikimet për kase dhe informacionet do merret në mënyrë direkte nga shkolla e mesme me kohë të shkurtuar Janaq Kilica, në fakt Stop do të ndaloj një detaj tepër të rëndësishëm. Prekja e AMZ-s në këtë shkollë në vitin 2015, kohë kjo kur ish nxënësja ka kërkuar për herë të parë listën e notave. Kalon pa paraqitur. Tani. Po tani kush e ka shkruar këtë? Jo, pa paraqitur është shkrimim këtu që të verifikuam këtë. Vetë pa paraqitur sepse aty është nuk mori pjesë. Në kohë rekord kryen verifikimet nga zyra vendore e arsimit parauniversitar Fier dhe i kthehet një përgjigje zonjës së drejtuar në emisionin Stop, ku i thuhet që tashmë diplomën e maturës e ka të pavlefshme dhe përgjithësisht duhet të mbajnë ata persona që kanë qenë në institucion në ato vite, por pa vëngishtin askund. Zotria i nderuar profesorin Ndriçim Mehmeti, që ka marrë pjesë në formulimin e ligjit pikërisë si të funksionojë ky moment, thotë qartë e pastë, prekja e numrit AMZ-s është penale, nuk mundet do të preket, dhe atë që ne e thamë me të qeshur, është një ekspert që e thotë që i është shitur ky numër AMZ-s bashkë me listën e notave. Kanë thënë kjo s'do vi më, se ka fëmijë për të rritur, nuk do vi më me të këtë punë. Edhe ja tek ju hapën petët byrekut. Dijeni pak. Zoti Mehmeti, në cilësinë e ekspertit arsimit, a mundet një ish nxënës të futet në provimet e maturës dhe të mos ketë përfunduar vitin e katërt? Jo, rregullorja e maturës shtetërore e përcaktonte në atë periudhë, pasi unë e di shumë mirë, kam qenë një ndërartuesit e saj, ju bëni fjalë për vitin 2012-2013, përcaktonte që në datën 24 maj, një javë përpara përfundimit të vitit shkollor për nxënësit e maturës, sepse për të mbaronte më vonë në AKP, Agjësia Kombëtare e Provimeve, që sot QSHA-ja, dërgoheshi të gjithë nxënësit të cilët rezultonin kalues. Pra, ka marrë të gjithë ciklin shkollor dhe ishte gati për maturë. Dhe dërgoheshi këto lista, ata kodoheshi, pra u jepe një matrikulim, pra një kod, dhe pasaj prodhoheshi barkode që do ishin për provimin. Është pa mundur, pra ka dy mënyra, ose janë falsifikuar nota dhe i shtequr në AMZ-a viti 4, për ta nxjerrë të pa shkollë dhe i shitur dikujt tjetër. Ato, ose ka një lloj ligësie që ja bëjnë për hir, ku do, histori shqiptare. Kemi të provuar që në vitin 2015 janë bërë shënime në AMZ-ën e kësaj ish nxënëseje. A është ligjore kjo? Jo, ndërhyrja është e palishme. Është kundravajtje penale. Në rast se ti ndërhyn, qoftë edhe me shënime për një parregullsi, duhet që atë ta denoncosh, nuk ka nevojë për shënimet e tua. Pra denoncon parregullsinë që ka
personi dhe gjen kush është përgjegjësi. Personi ka mbaruar punë. Si duhet veprojë sot kjo ish nxënëse që ka bërë gjinazën? Ajo ka mbaruar punë, ajo ka mbaruar punë. Asaj i njihet ligjërisht dhe duhet të vazhdojë. I mjafton diploma e maturës shtetërore dhe mund të shkojë në cilën shkollë që të dojë. Nuk i vlen pa listën e notave. Ta gjej kush të dojë se kush ka bërë gabimin në listën e notave. Është kundravajtje të thash penale. Të fakt, këtu kemi qënë, bashkë me Zotin Mehmeti, kur kemi treguar që me gjithë se kishte në shtëpi listën e notave edhe diplomën e marrë nga matura, kur shkon pas kaq vitesh për të bërë rifreskim, nuk kishte gjikundi fare. Sepse jo pak herë kemi transmetuar ne dhe kemi dëgjuar të gjithë që policia ka ndaluar e tjere, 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 ose shkolla e mesme dhe shite. Lexova një material që ishte një zotri diku në këtë në Kroacia, që kishte hyrë në universitet në moshën 90 vjeçare. Patjetër. I është mbushur mendja 90 vjeç të bëjë një universitet. Te ne nuk ndodh. Ja. Sa aplikove vit dhe pare, kalon fare, po të ju më ka aplikove vit dhe pare, po këthesh mas 10 vjetëshe, do të rini këtere shkollës mes, me drejtori, kush do një vje? Ko më bosh kohën dhe mes me këtu nërë, se më së mlumë atë, dhe ftesër. Do të ashojnë, djallë do të ashojnë. Do të pa mera. Në fakt, kjo histori është bërë një zalame je madhe, po është qudi që është vetëm viti 2013, 10 vjetë për pare dhe vazhdojnë këtë një ngërsh të tit, nërkoj që nxënësja, studentja, masak, tha që janë, kam dhe një 10-15 shok të klasës time që i mbaj mend që kanë të njëjtin problem. Mi po Fieri është qark i madh, ka nevojë shumë për diplomat shkollës mesme, se të lartat i kanë, i kanë marrë gjithë, po kanë haruar të marrin të mesme, dhe tash ku do shkarkë europea? Ka pasi kohë që kanë bërë të mesme në fjerë. Ka pasi kohë që e larta merri kollaj. Po pra, edhe vazhdon vlla merret për ta thënë. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, vajza, bravo, bravo. E në qapët dhe më dyre. Gozë hajtën i shpit. Gëzuar është një kodra. Gëzuar, gëndja zinela. Një vitin barë. Gëzuar shqiptar. Gëzuar të gjithë. Qik herët. Qik herët jemi gëzuar, po nga që... Nga që nuk do jemi, kupton, nuk do jemi me 30-31. Edhe një dorë tjetër se paguan Klaudia. Po, re, një sekund. Një janar e në vazhdim, këtu, s'kemi ku të vetë. Andaj thamë, fillojmë që me 29, se do jemi me datë një në punë. Po, ke kupton. Atere, tërmeti 2019 ishte po. Pa. Boni batërdinë e madhe. Hatabër. Dhe sigurisht shumë shtëpi vajtën në statusin DS5. Që është një përshkrim që duhet ribër, duhet rikonstruktuar, duhet shëmpur. Okay. Zotria, zotisora, që fletë tani këtu të këne, kishtë një shtëpi të dëmtuar. Ju akurduan 35 milion lek për restaurime në saj, apo bërën këtë njënës të qëfar tjetër. Mi për aplikimin në bashkinë të Tiranës, për fjalë, për që të marri këto parat me gjithë projektin dhe gjërat, nuk mund të bëjt do të aji. Po ja, duhet një inxinjer, arkitekt i licensuar. Dhe për këtë arsye, zonë atje, miratorë... Mori Arber Marini. Arkitekt. Arkitekt, po, po. Një të bo me projekti parë Arbri. 1.800 euro. Jo, mas niku, Marini, mësë nga të roni. E boni projekti parë, futi atje, ja refuzoj bashkia. E, u thanë, shikamu. Boni dytin. Një të përmbledh me i notë, dëbë, dëbë, pra, futi dytin. Nuk do të thot Arbri, si ka mundësi, do të thot ky pronari, po pra, si ka mundësi. Një të bo me dytin Arbri, i notë, dëbë, e dërzoj, pra përfuzo bashkia. Projekte që boni natë, ja, një natë. Po, uli natë, e boni. E boni. U desh boj treti me korrigjimet e dura, kupton, për shkak të arkitektit, jo të bashkisë, në rras për tjeni sinqert, mirë po ka që nga i moment, nëse kena pa Arbër Marinin, mos të dini gjo ko është më njau. Fiku telefonit. Kjo të marrë projektin e zotnis, se ka morë dhe 1.700.000 lek, e në hitë që s'ka, hitë që s'ka. Hëni, Klaudia, që e imri veti kësaj? Ti vi rëndu, ti vi, e? Qa the? E pa bërë. Qa e imri vini unë fjerë kësaj? E pa bërë. E pa bërë dhe juve, po, oke. Ja në bërë bashkit bjakzuar koqa me fjerit, dhe të dyja i thotë, e pa bërë. Dije pak. Miq të stopit, përshëndetje. Pasojat e tërmetit të vitit 2019, qytetarët vazhdojnë t'i ndjejnë edhe sot. Për këtë arsye, jemi vendosur sot në rrugën e Dibërës, në banesën e qytetarit Edmond Sorra, problematika të cilit që ndron tek rindërtimi i shtëpisë.
Unë quam Edmond Sorra, mua më dëmtua shtëpia me DS5, pasi përfitova dhe grantin nga bashkia 35 milion. Si pas punojësve të bashkis, më thanë që të merë një inxhinier privat për aplikimin, se unë nuk mund të kryej këtë aplikim. Si pas kësaj, dola, gjeta një inxhinier, ram dakord që ky të aplikoj të gjithë dokumentacionin e shtëpisin për rindërtim DS5, më tha, dua kaq lek, 1 milion e 700.000. Kush ishte inxhinieri? Inxhinieri quaj Arber Marini. Dhe më tha, mondit çdo gjë, okay, do nis projektin dhe më duhen lekët. I dhash 1 milion e 700.000, dhe më tha, 1 milion shqiptare dhe 500 euro, për këtë veprim. Zotëria në fjalë më bëri një projekt, aplikoj, urëzua aplikimi për arsye se zotëria kishte dalë nga kubatura ekzistuese. Aplikoj për zdyqi dhe më tha, mondi për këtë herëta nuk kemi pse gabojmë, tha, se jam sqeru mirë, tha, me punojësit e bashkisë. Okej, tha, shumë, bëje si dush, vetëm të aplikoj. Për arsye se na heqin bonusin e qeras. Si përfundim, u refuzu dhe e dyta. Për arsye se ky nuk ishte bërë aplikimin e duhur. Pasi bëri aplikimin e dytë dhe u refuzua, a nuk bëri një aplikim të tretë? Jo. Absolutisht jo. Mbylli telefonin dhe nuk u bë më i gjallë. Se i bie të marë muaj për muaj nga një inxhinier dhe të përfundoj kështu siç përfundova me ty. Unë ato lekë i kam lekë gjaku, se jam vetë i gjashtë me i pension, dhe zotëria në fjalë nuk bëhet i gjallë. Pra, përgjigja nga bashkia për aplikimin e dytë në cilin muaj ka? Në muajin tetor, 2022-shit. Le të themi që nga tetori 2022-shit që është kthyer përgjigja bashkisë, tashmë jemi në tetor të 2023-shit dhe ju më nuk keni bërë asnjë veprim. Për arsye se zotëria nuk më hap telefonin. Sipas marrëveshjes mes qytetarit Edmond Sorra dhe arkitektit Arber Marini, ky i fundit do të kryente procedurat e nevojshme ligjore dhe administrative për aplikimin online për nxjerrjen e lejes së ndërtimit, zhvillimin për ndërtimin e banesës së dëmtuar nga tërmeti datës 26 nëntor 2019. Ndërkohë arkitekti nuk pranoi që prokura posaçme të realizohej në emrin e tij, por është realizuar në emër të një firme Erald GSHPK me përfaqësues zotin Gëzim Islami. Arkitekti i cili ka komunikuar me qytetarin Edmond Sorra është Arber Marini, studio të cilit sipas të dhënave del në rrugën Him Kolli. Në fakt ne sot kërkuam dhe vëzhguam në të gjithë rrugën, por askush nuk ka dëgjuar për këtë arkitekt apo për studion e tij. Ça ti bëjmë tash ti? Ço i bëj do kaldë. Si provin lekët u dhan. Lekët u dhan. Lekët nga bashkia su morën. Pa ke pa ke pa Claudio, më duhet mikrofon. Po ça ti bëj çfarë ti bëj? Po jemi non si se gjoj apo. Ha. Ça ti bëj Claudia? Nuk e çbën. O ti, ti që gjë. Edhe do të kemi ti juan gua. Edmond. Nuk e çi bëj sa Claudia. Lënë të bëj. Po Claudia le fare. Merri arkitekt, tjetër paguini lekë tjetër. Ah, o, kërkojmë tënë. Si kishë Arber Marinin. Arber i paleguatë që i të boni projekt tjetër. Pa adres, pa numër telefoni. Në fakt, specialistja e radhës do na shpjegoj qartë të pasë pse ndodhi këto refuzimet nga bashkia për projektet e rikonstruksionit apo dhe godinave të reja, rishtas. Sepse duhet përputhet si përfaqe me atë shpinë që ke e njëjta. Asnjë centim më shumë apo jo metër që jo. Kjo është numri 4-ve është i njëjtë patjetër. Nëse ky djali si arkitekt nuk e di këtë gjë që e di dhe unë që jam aktor? Po, po tash. Sa e ke pasur, do e bësh. Si sa e ke pasur? Sa 120 metra, 120. A, shejtan, ku të vetë mëndja. Po gjithë ditën aty të rejtë menja me të pas halat gjo. A më më t'i ke frikë, sa e ke pasur? Po goja lëngë për gjitha gjonat. Oke, ha. Urdhe rodi. Me këtë dorë gjumë fordi. Me këtë dorë gjumë fordi, me kohë. Me kaptin. Tëngë. E me Claudia, shef. E fort, ha. Bere njës një përgjehu Claudius. Me këtë dorë gjumë fordi. Me këtë dorë gjumë fordi. Dyja. Të dyja. A, sa e pritë të të tutë. Jemi vendosur në zyrën e arkitektes Alita Salilari për të pyetur për sa i përket procedurave për një leje rindërtimi. Duhet të përgjigjet kjo studio për të kryer të gjithë procedurën edhe pse mund të ketë pra refuzime nga bashkia në këtë rast? Atëherë, refuzimet nga bashkia vijnë për disa arsye. Pra, ka ndonjë mungesë dokumentacioni ose ndonjë dokumentacion jo i qartë dhe jo i saktë. A
Arkitekti duhet të mbaj përgjegjësi deri në daljen e lejes së rindërtimit. Tani, në rastin kur leja refuzohet nga bashkia, qytetari nuk ka të drejtë aplikoj vetë. Sigurisht që do të aplikoj prapë nëpërmjet studios ose nëpërmjet personit të licencuar. Jo, qytetari nuk mban përgjegjësi për refuzime që bën bashkia. Nëse faji është i studios, atëherë studio mban përgjegjësi. Por faji qytetarit është vetëm nëse dokumentacionin që i përket qytetarit, që në rastet e rindërtimit po themi akt konstatimi vizual dhe akt ekspertiza e thelluar, duhet që sipërfaqja e përcaktuar në to të jetë e barabartë me sipërfaqen e shënuar në dokumentin e kronos. Ta marrim me optimizëm 2024 do na sjellin gjëra të bukura, gjëra interesante. Mendo. Gjemë vllai arkitekt tjetër që Allah boja do i milion 700.000 lek. Apo s'lej not. Jo, mos ja bëj Allah, vazhdo kërkoj aty. Jo, kërkoj aty. Arkitekt tjetër. Ai që e një dhe diku është Arbër Marini të na shkruaj, sepse interesohemi për të gjetur të shkëti morë punën klientët që i ka marr parat 1-1. E ta boj mirë këtë herë se janë 35 milion lek që presin për të marr se ka ngel pa shtëpi burri oj. Gëzuar një vit të mbar qoftë 2024. Plot mbarësi, para, shëndet dhe paq. Mirë kuptim mes jush dhe besimi ke Zoti. Claudia. Në 2024. Jo, pime piti. Pime ta pim të drejtë në bark, po. Të urojmë të gjesh dashurinë e jetës tënde. A o fillove ti me këto? Lena apo pa fjalë? Apo me ti? Lena ti na puti atë gjë. Florida, në dash. Po diçi më. Okej. Mirupafshim. Gëzuar vajza, mirupafshim. Gjithë mirat. Gëzuar shqiptar kudo që jeni. Gëzuar shi ti. Ju kemi tan. Triti. Flonca. Onza. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.